Na, c'è tanta cosa in Germania, era. Jam to monum, e to menum, c'è un senior, c'è ti ho sni far di neri. Sos che ta ha ne kafshat buk, bo. Mo kan gerdi, c'è tom kan ar di neri, ta ha ngar per dit. Mes po mlo i zot. Mes ko un spemen su televizorin, skish ka she, kanalet tona. Po ai Big Brother që si havi shkrejt lam. Lam. I kishin shtin dhe hajvana që men jas për të merke. A një kishin Ismailovin. Jaran, Ismailovi lullë kuna kësaj. A ke po ai zuzi, ai fmin për ti të të këtë sabah më janë fshu televizorin. Me atë zonë se që trigav. Mëu. E kena pas një farë rahime. Bëjke se hire të na, kretë ka tunë, ja këna pas friken. Qështu ja ka pas zonin, si të zudzit. 20 vjetë me si ka dik, në vështike onër. Edhe kë qeni i Shqipnis aktori, që shë për temnin. Edhe kësh, edhe ajë një zonë jaran që petit të të kefmin. Pa ma hi kështu shku me pa ditë klanë Kosovë, me tha për najtu të në fmin. Kanë shti gjithshka në Big Brother ato jaranë, bile me mujtë me bon plus 18 jaranë. Ja, se, s'ke shkur gjonë la me shkrejtë. Ani na ima bazje të ke shkët tja di bëjnë atmosferë, ku me nejtë me ta hajvarë, në pa të kalëzaj për javë dhe të ranuhë në huqë. Ma mirë i vetë që sajtë cilëna, sa me nejtë me ta. Qaja që për kënej ke ishe mirë, vëllë, jaren me tha drejten, më ka pëlqy, qaja që ishe pa të atë kongën, prej që më ke hinë zemën, a që ishe pa të burë, ha, jaren, e kesh një zonë, pa ma i qenë, vëllë, më ka pëlqy, era parë, që më pëlqenë dikosh që kënën, shihret e behlullin e këm pas në hoj, shkur të fejzen, ani qatë zonë, ma ka thejarë ka gjëfër qenë, me bo me vazhduja kish talent, pa mërvesha jo. E kjo Erovena Stefa qen, si pas se sapit tem, i ka dal falja qen. Ish fry, shaj, ish bo, ku. S'pen gjofsha, me i të kërkone vredunja. E kum pas një nip, thash mja që umësit me martoha, dhe mës me lonë sa kaqër, po, si di qeni që ka punon me i bo shtelë, edhe nuk njën mirë me një vesh. Vëllo e kishë më rëhatura venin, apo më rëveshaj. E se di shka me bojë ranë, më kanë thirë në Big Brother, po me shku, isha shku, po bëllë për makona, me shku me hangër bëdi hava që ato në dzetë me fjetë më knasë. Po, më ka botë lësë më zuzi qenë. Pa ma hi e këzuzin edhe që ato të Shqipnis, nuk më ne bajnat ato, dy janë me majab qenë. Kër pini të full me atë zonë si shtrigav, po më duke që në gjallë rahimja. Valaj poja lanë, që ta dy, me të tha dëgri nuk pun pëlqejnë, edhe që ja e troshra që e budal me ishë pun duke që shë për temin më rëqenë, që pjo vishë gjinëve, edhe e shë budal me. Me ka me pas trupa, ka di mi hjek dhe hajvana. Ma mërë menja tani, e kisha hamër nëjë ditë. Nështë të qmimin së në fitoj, qenë, vëqë. Bëllë e këmë posë që me hangër me pipa pare që ato. Mu ha betë sa dushë në zetë po, me fjetë po, mu të njohë. Po s'kam qara di edhe nëjë ditë që të për nëjtë. Në Gjermani me ponohi, kam edhe dhe ditë se nga myti bavështela që janë. E bashkë që there ka 10 ore në shtë shkaj hinaj ditë atje. Në dhe në zetë edhe s'kam shkabajt e shpia.
po thonë qenë pëse pi kritikën ta Big Brother. Ta shpara mendoj eran qëfar kulture për mjëllëm të fëmija tonë. Ku. Ata se ta shojnë televizorin, qifti gjuzit ato. Edhe ata na këshër. Tani fëmija qatë kulture fitojnë, kujtojnë që qashtë është mirë. Edhe i kupjojnë ata shkatë bojnë ata mrena, bojnë edhe këta jashtë. Që, martov, krija familje, req fmi, në kokalaj me req fmi, aran me eduku fmi. Kret jetën ja kushta fmi, s'para me ndonë fond me dalë si zozi. Koko, veç nalë me në burë. Ma miro heq. Heq aran vetre, vetja, me su shto heq, së me dalë një fmi si zozi, jasja i kjeni Shqipnis. Ma mirë marahat je pasha zotë. Të nëherë, nuk janë kombo dalë gjinja borë, kur kanë lypë nëmëse, e ka vetë, ka hi ko dalë. Qëfar familje është, qëfar fisi janë, se kanë ditë që qaj fmi ju go dalëve, me gjeni. Tani edhe qëfar edukate e ka pasë, qaj e gruqja, rritën qëtë familje, Koko, non, ti pishesh ka përbojnë, që ishtin e asaj, që përbërtet atë me marë për gru, 100 fmi me t'i bënë, ka i tajvanat dalin. Veç bënë është kahre mi rritë, burë, ta bojnë kahre shpinë. A ke pojnë njerë në televizor, së në pekqyra ta, të ju vesh njerëzve, jam e pas në shpi gruë, mjerë aj që këmë që jetë me ta. E që shtu eran, shka skova dhe i. Hjekin gjinja, ma mirë eran me shtyjë martesën e mes me marë shka da. Mes me këshyrë këtë bukurin eran. Kanë thau këtë njëherë, bukurin është për një sahat. Edhe mu më ka pas bëmë aki eran. Ushtori më kanë Split. Ta një pish Splitit shkova drejt në Zagreb. Ushtet ekonomiket, liga e puna isha eran. Merë lojme thënë të ka feju baba. Ma kish pas gjetë një nungësit mirë, thërbuhësit, a mua hesh me dhejnë pikë funët. E hesh me po, po shkojnë budal me eran. Budal e se sopi. Ja vi, ja zvi, kum pas do kratë katë mirë, anatë kujëm, kuj heshëm qenë. Që se tërbile kum pas ble, në majdan pekë. Kja konë e shtrejtë në atë kuhë qenë. E me thot drejten, nuk kisha qef më këthy në Kosovë, po ngulli kam baba, jetë këna martuve, jetë zbane, ku shkova një të thanë, Allah e budal me se në të ku, nuk ke mujtë me pa qiken, vish njeri mas njeri kush s'ma li vdekje, e mirë thanë me pa balë për budalis. E i pa të tha babes, mabre se s'pa martuve, ja tha vesh me marë. Nash të ke edhe psa budalis të ke nash, se pit meshmi del budala, pi budalës deli meshmi. Thash pobre babi që edhe budala pa ta lonë një budalë nuk bëhet. Hajt, hatri babi se pa ta marrë një 3 vjetë këm pas nejt me ta, po shqyqër zuti nuk këm fali fmi e të rata. Së ne bëjshë anë e përshpiqen, bukuria nuk ish kur gjanë. Budalën në mahal me post bakahre. Se lirë në shpi. E që si rastë e këm pasë jaran, e që shtu bre jaran, se po më thirin do vlazni, e pas kanë marë nonën konë Gjermani, se na baba na ka delë, vishë nonën e kim, e pe marën ka jau, tashme si janë hikë vizët këtu në Gjermani, kishë pe dojnë me këqyre, me knasë nonën, pe binë pe qesin tankë shtelë këtu, një kafe për para, po qesin fëta në Facebook, a, na, qëre qësh këshyret nana, qëre qësh e respektojnë prindin, që mi thata në Kosovë, 11 muaj për këshyrin, e për jadhojnë hakin qërë dohet, ata një muaj e marrin, edhe qesin tank stela të dy kafe, a qesin e bojnë fëta, he, ata në Kosovë që për marrin ka 11 muaj, s'pi avdim heq, e unë ka pak për ngu që vlasdin se, kam qef me mërcat. Kër e prone nonën, para 2 muive këtu në Gjermani, javë këmë matë në vogë.
rrëf 80 kila orë. Një muj ditë neti ka e qumë në aeroport e mota 5, 12 kila minus. 68 kila në ona. Thasha për sheqin Kosovë, pi moj kanë ma mirë, se hoja me mirë. Kështu që mos i kesh një atat Kosovës shumë jaron jemë. Se po quhën pe i këtuhin, në poshim si të vinë, ja babën, ja nonën e marrën në Kosovë, e qisin që baptore, një 3-4 që bapa, ja qisin për para, e bojnë foto, a o knaqëm, kjo që këshyret prindi. E në vogë, ja kom qitë nonën, që në për e vlaznive, kur erë, 80 kila, shnet që janë. Ka e quva e mota në aeroport, 68, 12 kila minus. E të erdi në të vlazni, ba. E po shkoj qenë, pingunë si pak se sën ripe e është i zekrat. E që qenë kesh nejta me ata eronat, po hi që tash në shpes e meta sa ka që vë gjëditin, po shkoj për këqyri që të Big Brother për hupi kuhën veç. Jo me të knoqë më mjaronit. Së po këqyri, qaja ishe mirë, vëllë njo, si katonarë që po fëllke strukturën e mire kishë, po, të falin e kishtë keqë borë, lama, pa falke borë. Aja ishe mirë, me pa ishe heshme, pa me mujtë qenë, me smelo me fullë, që thujnë. Ato vesh me shtinër që i bemi ashim dritën, kur se kishë. Po si pa falke budaleshtë. E kjo tjetra që fi pëpërët ke qenë, që thaj qeni poliro gazra. Aja gjonë s'pëvyke burë, qiftin e sa isha Allah, s'të që zoti, ato në plime, së në manjeri se lirë në subë. Femë në së dushe mirë me konsimi rije braha, si të fenët, s'dvynë burë, të bashpinë, qenef. E, po shkujt për këqyri qenë, po mësaj në i budalak për tyne, ju po shëndet jaroni, shihëm video tjera.